Rruga e cila të çonte gvarrizat e reja të qytetit, shpesh bëhet burim aksidentesh dhe shqetësim për kalimtarët. Mungesa e një trotuari dhe bari i cili dominon gjatë gjithë rrugës i detyron qytetarët që për të shkuar tek të afërmit e tyre të kalojnë përmes pjesës së murit të çar, duke shmangur aksidentet. Jo vetëm ditët e festave, por dhe fundjavën sidomos, kjo rrugë është shumë e frekuentueshme. Muri i çar është bërë uralithse mes varrezave ekzistuese dhe atyre të reja. Tek kjo pjesë, një tjetër shqetësim është dhe dera e vogël e cila hapet vetëm në fundjavë. Si për qytetarët dhe për shitësit e luleve, mungesa e një trotuari është problem. Jashtë masa është problem, sidomos për qytetarët. Qytetarët e kanë shumë të vështirë. Sidomos moshë e thyër, akoma më të vështirë, se s'ka një rrugë kalimi. Është një derë këtu lartë në fakt, që duhet të hapet, pa e zakonisht të shtunë të diel hapet më shumë. Se këtej është rrugë makinës dhe rrugë e ngushtë, asnjë kalimtar nuk kalon. Këtu në muri janë berë pothuajse me qindra varreza të reja, edhe ajo është me vështirë. Infrastruktura e brendshme e varrezave të reja është e gjitha brenda standardeve, duke qenë dinjitoze për banesën e fundit të njerëzve, por ajo jashtë saj ka nevojë si për pastrimin e barit anash murit, ashtu edhe për gjetjen e një hapësire të mundshme për një trotuar. Në këtë mënyrë, si shoferët që kalojnë, ashtu edhe qytetarët do të jenë më të qetë.